Pushimet verore janë drejt fundit. Kjo ka rikthyer edhe njëherë fluksin e emigrantëve shqiptar në portin e Durrësit, por tashmë në drejtim të kundërt. Ata tani rikthehen në vendet ku punojnë pas pushimeve që kryen atje. Vetëm në dy ditët e fundit janë më shumë se 11.500 udhëtar, të cilët kanë shfrytëzuar tragetet për të nisur drejt porteve të Italisë. E ndërsa vetëm gjatë paraditës së sotme me dy tragetet e linjës Durrës-Bari, janë duke u larguar më shumë se 4.000 udhëtar të tjerë, kryesisht emigrant. Më shumë se 1.500 automjete janë imbarkuar gjatë paraditës së sotme, ndërkohë që deri në mbyllje të ditës ky numër pritet të dyfishohet. Jeni mërzitur që po ikni? Jam mërzitur shumë. Mirë ja kemi kaluar me pushimet, si në Shqipëri. Në doni të qëndronit më shumë? Po, dhe më shumë, po e kemi fëmijët jashtë shtetit, kështu që jemi të detyruar të ikim. Kom në ja 10 ditë, se unë jam atje, arën të 60 vjetë jam në Itali. Mije, shumë mije, shumë mije, kom bon shpinë i ri, më zëmo keq me ilonë atë vilë, po më du të më shku, se nuk më rri vetëm, kom 7 fëmijë atje. Si pas parashikimeve, autoriteti portuali Durrësit njofton se në fundjavë pritet të nisë fluksi masiv me tragete i mira udhëtarve shqiptarë dhe të huaj që kaluan pushimet pranë familjeve të afërmëve apo miqve të tyre në qytetet të ndryshme të vendit tonë. Policia kufitare dhe emigracionit në portin e Durrësit ka vënë në dispozicion të gjitha sportelet për të shmangur radhët e gjata si të udhëtarve ashtu edhe të automjeteve.